Mirë mëngjesi. Yes. More, kush me ndonë të se janë më gjelos, femrat apo meshkujt? Në gjelos, një loj janë të ti. Një loj, ja? Pa, pa, pa. Ti për shumë, për qaj e bërë në njëherë gjelos që ke bërë një skengë? Shiko, për mendimin tim, nuk, pos pati gjelozi, nuk ka dashuri. Ashtë, janë esim bashka do. Për shdo gjë. Po, për që si ke reaguar ti në një gjelozi, për shumë, me bashkëshorten? Po, ja, ja, më përpjekur që ta kuptoj. Më në t'i dalë që i t'ashtiroj veten time nga ato mendimet që hyrë kokë ashtu edhe. Po, bashkëshortja ka i bëra një skemë për shumë në gjelozie kur ke qënë ti me disa kolege pune për shumë. Dola i më shumë kam qenu në gjelozi, që i e qfaq, pa e mund ke qenë më shumë, por nuk e ka, e kam bajtur për brënda. Nuk në athe, asë një shëmbull nuk në athe. Qëtë të mund shëmbull tani, se shëmbull nuk në murojnë. Në qovë se bashkëshorti vajzës tuaj është gjelos dhe anë zinë jetën vajzës tuaj, duke të mos dilatje, mos bëktë, mos bëta, ti si papa si do ratë? Shiko, unë nuk ndërhyr në jetën e tjere, qovë dhe vajza, qovë dhe nëna, qovë dhe ashtu. Unë në këtë drejtim e ndoj vetëm për jetën time, ata bezjedhje në vetë. Në qovë se vajza për shumë të ankojt dhe të bathot, s'kam që i bëjt, ti? Të ankojt vajza? Në atëre do mendoj dhe për bajtë. Shumë faleminderit. Gjithë lutem.